Tack så mycket, Jerzy. Tack så roligt. Det är snyggt. Ajmir. Si kalon? Ajmir te, salona. Qash, kështu dola pak me sa punë. Faleminderit. Qifti maj bukri mo jeni. O zot kur i kom Lumt kur i goja. kom pa prej slartit thash o sa dashurum ta Po jo bëse kemi po do vjetë të Alban. Bash. jeni për vjet po jeni po s'kom koment, jeni qifti maj bukur edhe ashtu është. Atër ngo. Mos e veç po na lëvdon kaq shumë. Me gjithë knatësi një kafe du më ta qitë. A ki ko? Edhe pse jo nis me punë, me plot qefe pi kafe me juve. Mi Gjarifat që është au që tu heq këtë det? Pa çfarë qetësimi bre babushi, hiç. Bilim lipa edhe mu taku me ta, s'po pranon mu taku, absolut. Qaj tu thonë? Ja. Paske bua femën, Edhe burri plak. Që po bëmëre? Hej. a pe djeti këta? Ha? Që e fosirë në po, shumë më nëllë cinë. Besnik? Në këtë të. Më vëzëm plaka si plaka. Më shporto për këtu si. Ik, po ty ik, nësi u lepiti për zebra. Për zebra i lepiti. Të ja besën ka më ta nëzirë shpizën. Besë gjishtë, mos faqqa se ka mërzi. Ecmër. Ej, idioti i flest. Psikopat. E si edhe lek Kështu më. vllau. Vllai nga Shqipëria. Sa frajer dukesh or burr. Jam. Se ne vetëm kemi komuniku kështu përmes telefonit. Hera parë që duke shumë frajer. Mirë ki. Sa biznese ke ti? Kam shumë biznes. Kam edhe ne nga ju. Kam lorë, Si s'pas të më gjuna ja. Sarand, Shëngjin. Kam Po këtë qesh. kompaninë tuaj, pse po e shef? Kam bo shumë kompani vllai. Shumë. S'po më ti mbizotroj të gjitha. Ke parasysh. Shumë je simpatik. Po duhen lek ty? Pa, për atë fund kemi ardhur. Mi sjell ke marrë lekët me Po mi nxi dola këtej doganës o vlla këto kosovarat shumë kontrolla. kosovarët. Na qan Hiç trafi. nuk bëj kosovarët. Po ti qa je? Po shqiptarja po. Ke parasysh. I ke bërë gjakun në analiza? Jo, ka bërë mama ime dhe baba ime, ka bërë lumë ti, ai sjelli para të atë. Prit. Ai s'kam kohë atë. S'ke ko? Mi sjell para të bojo dy këtu. E shet për zër apo për qef kompaninë? Wallahi, atë si jam gjykat këtu, a ke sjell para të ju? Mirë. Sa mund ka tash. Jo kosovarët kam gjuhë se ja futni shumë njerëzve Po, ja dhe për futni. te kam marrë frikë. Ja ku i ke Kemi marrë sim nga jo, i ke një gjitha? Unë numroj po deshe. Këtu ke- jemi. I kam numru, si s'ke. Ne kemi bes, jemi burra. A, besën që keni ju. Aty i ke qatë dush. 500.000 janë. 500.000 i ke. Atëherë, i numër edhe një herë në. Takzojnë kompaninë? E gëzofsh kompaninë, ja po fsharin kompaninë. Si thua, do më eci mbar? A, pa tjetër, prej kujt i ke Aman do ma japash me zemër. Me zemër. Me zemër, se me Me zemër po zemër shqiptar jore, me zemër trapoje. Janë lek djerse. Urime, gëzof. Jo, e dua me zemër vlonjati. Ku ta mbaj dorën? A, këtu. A bëjmë Shqiponjë, ore. A, Shqipëri, Kosovë, Albanian. Inshallah s'ma ke fut. Jo, marë, jo, si Dokumentat e kompanisë kur do më Dokument, po, dokumentat i ketë gashme, vllai. Dokumentat Ja, që do më sjellësh gashme sot. i ketë, Ku gashme i janë? ketë. Ti në shuj. Makini ka marrë, makinë. Pse, më duket që ketë dilim pak këtu, ne? Kështu ti vallai kam frikë se kam E gjuhë ke- shumë ke gjëra pak për Kosovar. kësa Por Po qa keti me këta Kosovarë? nuk është që Një kam popull gjëra. jem, valla. Një brom jem. Sigur një moll që ju si jeni e një mirë. E, ca meq. Jemi një. Si mollën kur ta dash për gjithë. Morët me që me kalbër ka ju, po kanë me shumë dosh. Po hajde që pingania. Hajde valla. Faleminderit shumë që morë kohë më ardhë më taku edhe njëherë se pa të qeftë janë më dhunë prezent. Shoku Visari. Vjen mirë shumë që edhe besniku në pas ke marrë me vete, se ky gjithmonë është prezent në objekt edhe organizon punën. Deshta
bisedojmë rreth planeve të objektit. Ky shoku pat qef. Po, mos e vanëm na me folë sot. Në atë objekt që do me bon, po komi tash të me një kompani e komi ble, prej ati që e pa më rrugë, e Agronit, vllavet Sokolit. Agronit? Po, Agronit. Kom ble kompanin. Fal, disa. Agronit vllaut Sokolit i ke ble kompani? Po, e që pa më rrugë atë ditë që unë alpak dhe që heci, bashkë vllavet Sokolit është. Po mirë. A ke bisedu me Sokolin e me Gjonin? Jo, s'kom bisedu kur gjami këta orës. Po, Gjoni është pronarë dhe Sokoli, o burë. Pasha zotin, po? Na vi që kemi qitë, do në dorë, do në bankë kemi ban, 4 milion është kontratë. Vesh pak se si të kuptu, më falë. Agronit, që ti Agronit së taku ma ditë... Po, a ditë që tha s'kam ko, tha, a kini hangër buk, tha. Po ti ki ble kompani ti? Po, unë e kompani për ti. Po, kompania jeme Sokolit e shita ja. Po, në tash atë hirin telefon atë onë. Po, ime shtë gjasë. Vesh pak, kada. E ke ble firmën e ndërtimit, apo ke ble në firmë tjetër për ati? Për ati kompanim, ka thonë, mu kompanim, firmën për ndërtim, për qëto. Pse be po gutesh, pse s'ke marrë dhe një informacion për ime e lidhje me këtë punë? Nuk është dasht të ngutësh të marrësh një vendim qash shumë i ka dhënë shumë fjalë të forta dhe më ka tregu që na i bajmë këto me fërtragi kemi bën, me kontratë. Mas pari, unë kam e barë që kam meqë shok, unë Gjonin edhe Sokolin kam sikur vllazën. Besa edhe Agonin, besa edhe ty të kam me këtë mirë. Unë me konë se ti nuk isha ngutë ashtu, sepse pa folë me Gjonin e me Sokolin, nuk është dashtë burë, nuk e di pse po përsëritën këto gabime. Agroni, falë, veç pak. Agroni ka qenë shumë burë i mirë. Unë kum punu një kohë punë fizike të ajë, ka ndërtu në dërdesa, ka qenë djallë shumë i mirë, pos më tregoj edhe Gjoni, edhe Sokoli, se çka është ndodhë me to. Kohën e funit, unë jam të befasu. Po shumë ka përgjë. Jam të befasu me to, Sokon, atë kujtohet gjënë, nuk o konë Agroni kështu. E halli tash ka... Që ka të kuptoj, po mira, kino shkru e kontrati me ta, që Po i kemi bon do kontrata. A lypi ku shë prolar aty është, që është puna, shë bëndën të kështë. Po bërinë është përsyt bëllë se kur parët më sy s'kemi... Jo, në thiri telefon, e thiri ti. Jo, thëmë se ty dhe tu ka lejmë rrugë, për vëzve se e gjyës. Shi, shkët pas ka qitë. Ha, Belisar, ha. Vallaj borës për atë qeli, për ta më qeli fil me herë. Kompaninë e 4 milion, dhe ta këmë shikë 1 milion e 200.000 aty më thirë mu këtu në së të baborë, hajtë që në ratësamë, se kam jetë më më. Jo, s'peqil. Jo, s'tu ka lehmruaj, po, zes. Jo, laj, ka me pas punë mu shumë, po ka me ndërpreju në kitë farë dallavera që i banaj. Pas ka za teta shte unë këto. Se bashkë po vjeni nati, vëllë. Spikullaj, ma kur vini investoni, do një me blik kompania, pa ditë se është e jotja, pa siguru kur zhaj e pli pare, s'po di asun. Unë që sa vite mirë veç të punë, që sa vite jemi kyqë këtu në Kosovë, ndërtoj, e punoj, e shësenës... Por besë nuk se kom bo men kështu, aq fjallë të forta më ka dhonë, aq djali mirë më ka do, zdi e shpirti me dhonë. Si janë këtë vizimi njërë, bashkë. Nuk janë krejt njëtë, nuk do të bronë menoj që nuk do të më gut njëri për pak Visar ka vymë me vetë mu, është dosh me vetë Gjonin, që e ke pas edhe Agonin, borë që nuk t'alun fjallën, shqiptar që s't'alun fjallën. është se gabimi jem, po dhe ta regullojmë këtë punë. Shife këtu ka njerës të mirë në Kosovë shumë, po ka njerës si kur qifti këti, edhe do tjerve, edhe hasish në kësi probleme, po pas ke bo një gabim, që u desht me më pas pyet lidhe për këtë punë dhe të kisha më informu ma shumë. Po tash ti u pas ka bon, po këta tash duhet marrin kontakt me tonë. Fala, ke veta e me dikana qysh? Jo, ka orë vetë edhe kemi po ata. Që është bindi me në shkullë? Aq më bindi, aq djali mirë mu do këtë aq më ka bindi, po... Po gjatë, a di që ke punë? Mu ma mërmenja, këta i kam besu se nuk po du me i arsitu Visarin, su në një më të Visarin, aje ka një farë stili shumë bindës, Agroni. Një, e dyta non-stop i thot, unë jam vllai Sokolit. E
Ti kur I thu dikuj vlla jeni shtëpis, jeni gjakut, do nuk di njeri ka njera a mi besu vetës a palës tjetër. Unë kom Këta një kur e shumë kam të ble mira. 1.000.000% unë garantoj që ajo thirr kompania është e jonja, unë jam vllai I Sokolit, dhe s'ka kur gjë të keqe xhan. Do autorizime, do sani që I keni pak mi rregullu bre xhan. Mos me mujt me shku te noteri, te avokati, me mujt me marr gjithë kushtletrat, me bëj gara me kompani. Dëgjoj, ai është në gjendje dikush me ta shit kompaninë 3-4 milionëve për 1 milion, për 500.000 ta jep dikush, veç me marr parë. Jo, po s'është, kam Që mos me arte problemi unë halli, çka me bë unë për fillim sa I që përket me paslu këtë punë ta. sa I përket të nësara, unë e kam të siguruar këtë punë me që Sokolin. Ai s'ka shans, s'ka shansa teoria me shit firmën tonë. Ai ka një autorizim për me nënshkru punëtorëve në rrogë ose në material me shitje, të s'ka shanse. Kompania është e jona e nderuar, vjen shumë kesh, tash Po, false. nashta dhe është këtë vullneti tonë. Pozit pa lakmushme, po edhe unë dyqysh se po e besu që mund të me shit kompaninë tonë. Si veç më se nxasha. Shiko, na pa tjetër duhet vim edhe njerë të ti në zyra aty, ti shofim planet, ti ndoshta marrësh kontakt me këto, me Agroni, lidhje për këtë punë edhe bisedojmë ma gjënsisht aty. Më vjen keq edhe për ju që ju sjell si të lashe ai, po më duket besnik që ai pas ka moral të unë. Po më falni se unë po do të me muqu. Inshallah, ti asnjë problem hiç se na problem me shqiptarët jemi rrast. E kemi kohën me çu Kosovën përpara burr. Nuk e kemi më kohën me dal me dhon, po a pishen njëri ka njëherë bjen në situata shumë pa lakmueshme. Po për Kjo është e tmerrshme. Për që ata vullneti jon, vullneti shumë I madh, po na bjen edhe po muj me gabu. Jo që e bëjmë që nuk dim, po vetëm prej vullnetit të madh. Se e dojmë këtë vend, e dojmë jo veçëm për përgjithësina, krejt. E unë e përqona, më vje keq, falni. Nderu, jo shumë Përshëndes. po kalon mirë, çdo të mirë. Hajde përshëndes. Besnik. Sa mos u shqetëso. Hajde mirë pafshim. Ja Faleminderit. Çfarë katastrofe. Çfarë katastrofe. Ka bo gabim që s'ka marrë kontakt me mu për këtë punë, po tash ti zgjidhet kjo, përmirësor njerëzit kadar, ç'a të bëjmë tash? Inshallah zot. Janë punë të cilat nuk ndalen kur. Për pasi harë qelësat edhe telefonin e pjabimit, pja jam që ty. Hajde. Që 2 minuta, Hajde se po çonë, hajde. Hajde po ikim, çao. Aga sa kalë mirë dita, që shjeni ushi që zatetëm. Që shjeni? Mirë. Ajni mirë? Krejt varë. Nona, baba, vlasni Mirë nokë, gjithë, ju shini. Mirë. Kusha qysha? Smut, valla. Smut? Se shako? Smut kur qysh, sa është po mërzitet, po mërzitet. Për shka? Po mërzitet. Po mi pa punë vallohin aga sa kalë. Po normal se jo me jetë pa punë. Normal jo me jetë pa punë. Vis flej, shko bën dallavere, normal. Let pushon, let vedisohet pak, atër këshyrim ja gjojmë një puna për tjetër. Jo O, kom thonë, ka së- edhe shkova se nuk kom kohë. Jo do jam vesh 2 fjollë, a pina një kohë. Jo, O, shka? Allah, Jo, se valloja kom I termine ko. Ngëm, Nuk kom kohë si pikov. Hajde gutu. nga veç pak. Urno. Jo, te ke ngu fjollë të holkot. Jo. O, nga mu bre ngu injë veç një Po shka me të nguaj i që se kom një gu kur kom po 100.000 dollaveri ka Po mu. kur se ngan ka herë të bje keq gëjnjën, holku, nuk dojnë mirë po mirë, vlazni lokën, vallohi më mujta I shtin një priner mi e veti. Se? Nashta I ka bëne I gabime, I lëtë pak e moshave që, jo qëre, holkot kanë shti se vallohi, nuk përmirësu, abe, së, aga, sakër, edhe vjershat e thmive është të imësu, u përmirësu. Që edhe vjershat e thmive. Po. Po a din si kur një sa atë punë si duhet se ka boj, shka flet, ignoti, shka po bënd të shpja, po flen? I lohi smut është. Smut, po smut ka desë, O, smut. nuk ka Po, flet ja, bre fjollë të holkot nga mu, pa hajde unë me pina një kafe. Nuk kom kohë, e kom një termin, shijem në herë tjetër. Ja nga. Fola bo një kush, Nga, Urno. fola, paq, edhe ti të folana Falim nësë. tonëve akrabalokët veç një punë mja gjitë, se jo nuk është ashtu se o smute, jena keqe, o vallohi lekësht punë me thmive. Allah i matë miqit. Ja ti një punë më në gjitë. Matë miqit. Ju kur bre nuk pu vedisojshi, kur nuk pu mersh I vesh. Shka marë puna juve kështu. Ja marë unë shpijen ju dhamë pore, të natë mjetë ja bom, ta shkone me emën të emin merë bojq, e I bën ta na punë të këshia shka mu I bëni njeri, I tha shkon shpi, përmësau pak,
ku të përmësosht mushesh mand pak, I thash, hajde se, ta gjoj edhe një punë. Jo, I kanë gjitë I ftire, po qysh Po kanë... kush I ngjiti I ftire? Qysh nemen të zoti mos e bo... I ftire I kanë gjitë. Shka me I bonë, zot si jam una? Ja ti mi a gjitë një punë, ja mu. Bile mos mësh mi a gjitë një punë, kom piqiru di shka. Ki piqiru? Mu mësh bile më mi bo letrat mu. Ku më të qu? Po ne, atje ne farë pune për grotha ko sa dush. Qfarë pune ko I në Edhe tani unë I kisha mort mine qerimin. Po krejti kishe marrë. E kush me ti mohojt ata tonë ata? Jo, ne kisha me qerimin ju. Bon fëmije. Kush ja mohon ata? Ani pro, apo më kalzë diçka drejt. Pa, Cilën drejt, po partiji? Shka po ti interesan më ty edhe me partia kënis më mora? Hec. Kom, cilën parti, a jem pëzit, a në pëzit. Po shka po ti intereson ty? Nga posh, Allahim, që do më kalzë drejt. Ja e shkova se s'kom njëse. Jo, Allah jem nga, o posh zëtin nga drejt, o nga posh. Agrona e një mirë? Wallahi s'u di shaka. Apo lodhës? Atja, qes ka një kafe? Jo, vllovë, jam se jem për kafës. Hajde më ka një pipë, më keni orë shpeja borë. Jo, ma, se me pipën ato. A je mirë edhe s'ne kështu. Mirë, bagron, mirë. Që vetë veç agron, po mund kisha kem ke pase, ki mund pase. Po bre, po na jem po të kum pas shumë jaran, jemi rrit bashkë veç çka është e tepërt është e tepërt. E ke tepër, u kohën e fundit ajm. Ka kalu çdo kufi. Po sa ka dalë. Agron, nisi atë. Po nisi atë. Çka ju ka pru puna agron? Çka puna? Keni ndaj të lashën e. Qa agron e puna lej. Agron nisi. O vlla. Se puna mirë heq. Pse? Posh qatë djallë që ki. Posh qatë djallë që ki. Posh një zot, o besnik, një mëna dhe kësa herë se pasha zotin e di që e kena bo bërlak me na imin to. Wallahi, veç ti që mërsh mëna. Qka puna bra gran? Bestik, ka bo bejnë djallë lovë jam një mëna, veç që dhe se e nga më fund fusit, lugo puna, unë shtilën të në unë lovë jam. E kena përzi qërë e kena bo, lovët kanë. Ka dole mërë së më tranu për gja, ju ka mund të skush borra, qka problemi e laj? Besnik, posh Por zotin qka problemi? Që na një mëna bre edhe kësa herë. O besnik, o pasha qile, pasha tokë, si kur me të posë vlot du. Beson zët që du. Pasha zotin O dërë. vlot kena bre. Në mëna veç edhe si honin, nëzirna prej Veç kësa herë. Besi nëzirna dhe i herë. Po, pak ta di qka puna se unë e kum punu me agronin zdi sa vjetë edhe pasha zotin e im agronin e Sokolin e këta si kur vllazni dune. Po dajke me ty ju më rrit. Edhe kjo val. Kush i ka ngushtu mërë bura, kemi ne problema. Qka puna? O jo bre vlla, se na ka ngushtu vetë vetja, o besnik. Vetë vetja na ka ngushtu që i e hargjun parët. Kaloj me pas me dit, po ju ka zëjt diçka. Me dit që kiameti kërset, që ka të kokni në zërë, unë kom i dollë bolla si punë, veç ka zëni, mund keni krat jallë. Atë kom thonë Jo të kom thonë, unë e që edhe unë të kom thonë. Kem thonë, Dytë kena thonë. Dytë kena thonë. Se je burr. Burrje. Burrje. Je burr pasha zote. Burrje. Ha. Kush ta bën sot hajt 5. Qka puna? A dy që thojnë ajo fjolla, më mlidh ky, vjen më zgjidh ti. Po na kena lidh veten. Veten kena lidh. Qka puna bërë burë së më plasë ka zonë? Po besnik me shka me fol bre luk me bo, besnik me o zëti ma... Po fol më ragra, fol e burë, fol e lejmë, qka Ja po puna? shka po mytna. Fol. Ja, mu mytna. Le që ka bëmë për para. Gjdo shpi, ka derë. O, derë, që dera? O, gjine dhe ullë burë. Që dera, unë e të kumë thonë, besnikin në një mënd ti... Ja, dhe ti ke thonë. Edhe u kom. Besnik, që të pare besnikoli që e këna hargju, për din ti motë, që të dalaver që e bënë më na. Dalaveri. Kompaninë bre vlla e kena shit. Kompaninë e kena shit. E kena shit 1.200.000, 500.000 në lak, edhe 700.000 të fluturu janë, zdiget ka janë. Jo, i kemë shit. A i kena? Po. Pa, shka pas një bolë. Edhe na e murëm vllot kam. O vllot kam, ti veç ti e kini detyrë. Me thonë që ti e ke shit, e na ty nuk lona në laq. Zoti, na ti nxjerr në parë. Na bre ti mu. Kua, grone na im që pas një boa. O, qa ka po bre Pa. Jo, po mytmi. Jo, po myt na ma mirë. A mytmi o na im. A mytmi ma mirë. Kadar, Valla, e o na im, s'na ka met njëve.
Po më shkoj po bit. Ja, kada. Jene me ta shka, i një burra si një. Po ka dole bërë, kada. Nalu pak. Burra, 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 Ka ani, apo më leni me fol tash? Ka dole. Fal, se kë kur foli ja vule, di. Ka dalë se burrat kanë pas probleme dhe ma të moja, i kanë dalë zot të burra. Ka dole. Ngoni. Pashat lumin zot. Më bone ben djallë. Unë e kom veçat dritë agran. Ota rujtë zoti, inshallah të rrobës të ka, ota rujtë zoti. Keni ngushtu shumë, unë e po të kallëzoj. Nuk po thëmë që jam burri madh veç, besoj zot shumë. Ti kosh mi falë, jema bilani. Pasha zotin e madh, me ditë që u mytë Sokoli edhe Gjoni, pa hi për juve që shko këni ngushtu, kësoj here nuk e lo kur. Atë kom thonë. Dhënë t'kom thonë. Atë kom thonë që o burë. O ki e burë. Më se qafti. O e du bre, shumë bre, du bre. Re serios. Serios re. Po du me bo për ty, për shpirë tonin kësoj here, po edhe për naimin kë... Ka ho zamren, se të shë... O shoku... O shoku... O kena me t'i këthy, o vallaj, kena me t'i këthy. Veç, du mi javlon jamanet. Po. Se edhe Sokolit e Gjonit jam kena te pru pak. Valla po. Une dalë për juve dhe i thëmë, une kum shit, une kum bo këtë problem, une kum shit kompanin, une kum marqu pare. Nuk e di që shka me reagu Sokoli, e as Gjoni. Veç, posh zotin e madhë, posh tu, e qiel, që më do diçka me Sokolin, a me Gjonin, ju e dini veç një dritë e kam, veç një djallë ma ka dhonë zoti. Mos ma leni me hekeq, mos ma leni në laq. Jo bre pasha zoti, jo bre o besnik po. Edhe, që muni në farë biznisja diçka me lujt, posh zotin e madhë, që mani me pore mja ty Sokolit se nuk e meriton Sokoli mja bo këtë zënë se i në rritë bashkë, e as Gjoni nuk e meriton se edhe Gjonin edhe Sokolin i kom shok sikur vlazni, shok tjetës. O e di bre pasha zotin, o besnik, që u mje bre mirë, u mje pos di shka u prisha kua në fundit. Kur moj me taku Sokolin? U prisha. Na të qojmë. Na të qojmë, sa problem. Na të qojmë, nesër, nesër. O ti kur thuj besnik? Ani, që s'u ka një Jo. Pas ke ndrejtë që të na? Pak e kom rajtë kofta. Aj Pasha zotin. E qëta po vjerë rënë po vje mira. Që shfar dere, kjere. Po vjerën pak për qëta për Sokolin se pasha zotin me pore të Gjonit e të Sokolit më ka një mund, kompani pak nisa më kjellë, djallin shkojnë në Zvicër, pak më nis me mund gjallë. Edhe dru pas ke bo, dhe shqyr zotit. Hajta pjo qes me O, çdo minutë Joni është i bleftë, po shkojnë me bona i pedente, rap tap. Jo, rap tap, po fol mirë, që s'ka bo rap tap. Kena bo, besniki po i ndërzon për neve, ne i bojnë aparet, ja jo për besnikit, apo besnik. E qysh me bo pare? Ka pa, ka se Sokolit nëse milionës ku i bo, si me ta. Hajde, falimnirës e zotë. Ata më bim të shka Pasha zotë në i balla, se kena pi balla. Kena pi, hajde, ditën e mirë. Hajde se pju për cilë. Qaj, qëtë. Më zboni moksisane. Falimnirës. Zotë më zboni moksisane. Hajde, ku lumit na. Hajde, unë të garantojo besnik, ti e din. Që erdha. Hajde, Allah. €500.000, 500.000 700 miliard. Kush është? Alo, kush është? A, Sofi. Doktorishtija. A je mirë? Po i mirë, bre vendir mirë, krejt jena mirë. Jo që shjeni? Mirë, falënderit. Dëgja, dhe ishta me të lutë diçka. A në mund është nesër me marrë dhe në qërem, e marrë pak të mi gjarifat. Po qysh nuk vi për ty vendir, vallohi si qelë drita e sa bohit aty më kime qërimin. A mund është me marrë dhe letrat me veti, e mi akqyr pak falin në letra, se ti ka gjek i zanat. A veç me letra mja sil bre do kërëp ati po më duket aj.
Hajde, bre, nashti kishe mujt pak menën me a kthy se s'di ka hin të keqen. Me ferk ca bohit aty m'ki. Shumë faleminderit. Ha ju presim nesër. Kalo mirë. Veja, veja. O, legend kem, pasha zote. Shumë dojna. Hajdi. Veç dashnia. Pasha zotin dëna imi. Edhe kë. Që vete. Që vete edhe Që vete edhe këto. Pasha familjen ditë kur i bona ben kryton një merë nuk ka kallzu. A ja nis me kojnë. A kom nis me Apo më kallzoni për shkaj një orë që tu, e mos ma qani këtë, hajt. Kallzoni për shkaj një orë që tu, se si një ardhë ju këtu për me mdesh mu me marrë për qanë. Se si një ashtë burat mirë hiq, se vëllaj ma pisa se ju e ty ben të kakon. Vëllaj si jem pisa, a ne, se fjallë në bibje. Ku besniki, pëse së shtarë dhe besniki? Besnik përse mo, qysh mërë mesnikë më sa kjo rabe. Qysh? Ajo që ka shit kompanin. Se në kompani e ka shit aj? Ka shit, e ka shit. E ka shit. E ka shit. Që vete. Që vete. Që vete ato. Jo që vete na i. Jesh vëllaj s'po besoj. Vëllaj që Nuk vete ma ato. remendja besniki si bëna si punë që po mëse keni boju na i dalave. Pasha zotin, baqa me nuk si me bo. Se ju ty ben të ka. Na pisa jem. Veç me ta shit kompaninë, s'ta shit. Na ma shpine s'punoj. Që vete na imi. Që vete këto. Valla. Unë të betona. Edhe në betona. Edhe unë po thëmë në sy. Edhe unë po thëmë në sy të dëve. Pasha. Ku për mush kam ka gjetë me juve. Jo që ka shit Si kompani. mrat hi se jo. Jo që ki shit kompani. Po 500.000. 5. 800, 500, 700 nuk e di. Keni marrë ju këtë informaci pe dini shka ka bu Jo, besniki. Ke dorën, e ke dorën më spre. Dubai shku. Që kini një kumë po. Dubai, besnikit. Besniku me pare tua. Edhe ati që është dhe ke. Që dhe ke? Kjesët kjo. Unë me s'ku ka për me kjesh, më falë, bejse. Për me kesh. Ka pështirë. Ja, po ka ju kjesët ju. Qëre, je munu me një mu, pa e se bon që to mu se të më rarë radokja, gjithë ditën të menu, të folë me gishta, me thëj, edhe thëj t'i kom hongën një letë, të vo kështë, që edhe dhome më ka thëj, të rakë, dhe më thy edhe dhome t'i hongër kështë këp, gishtat, pasha zotin, pa t'ka dhejtë. Bal pjes jetë. Kush una? Une tana jam e qëto s'ta kësha bon. Kus s'ma kështë bon? Që vete këto? Jo, vëllaj, kush këtëja? A, jakor. Jo më ta banke, po ta banke. Majmuna cili. Ta banke. Pa i valaj ma majmuna se ju me ty ben Kjo ka. majmën është. Qërë me bomë me Pasha zotin, po. Ju dëm keni bo dëllavere. Hupni. One jo. Aso ne jo. One jo. Aso ne jo. Unë për këto s'garantoj. Aso unë për këto... që të kalzoj. Unë s'garantoj, unë garantoj. Kosh, për kënë garantën ti? Garantoj për mu. Po. Edhe për kënë të garantoj. Garantoj. Pasha zotin. Kosh, na imi s'ta bë kur. A, se bë na imi. Kur një. Hiq kur. Kur. Ho, ti për ja bë na imi për ta buhe. Valloj. O, vllot, na doj, na. A, ditë A, ti që shdojnë. Pasha zotin, ty të menojnë për ty. Të të menojnë. Po. Bone se ma shordu të këtë ku. A kryt po të dhenë vloa? Pasha zotin. Pasha zotin. E qojnë në masaj. E qojnë në vallaj. E qojnë në masaj. masaj. Qojnë masaj. Pasha. Volmo. Nigoni heshtu. Volmo. Merë një vesh. Nesë du mi po nëzyrë me gjithë besnikin aty. Inshallah nuk keni bu nejtë alavere. A më nuk vje besnik? Se dom komet ju shu. O, es nuk me të sa nësi sam. Qu. A, qu.